e cili është nën teksti, po themi, i kësaj deklaratë të kryeministit. Unë kisha vënë theksin të pjesa tjetër të deklaratës kryeministit, që duhet të ketë një hetim ndërkombëtar edhe mendoj. Megjithatë duhet një përgjigje edhe për këtë. Mendoj. Ose edhe edhe hetimi ndërkombëtar. Institucionet e Kosovës duhet ta bëjnë një kërkesë të tillë, domethënë, pasisë ndërkombëtare, për shkak se akoma as institucionet e Serbisë sigurisht nuk po arrin me faktue se si ka kalu kufirin nga Kosova në Serbi, kush e ka transportu, ministri Daçic ka ndrur disa herë deklaratat e tij me versione të ndryshme, dje doli tha se një person nga Slovenia ka transportu të ndjerin, mirë po nuk dha dhona më sakta. U mendoj që duhet të sqarohet fillimisht çka ka ndodhur me njeriu, si është, si ka përfunduar në Serbi. Person që ka qenë do thot në shërbimin korrektus Kosovës, është ratiz nga të, dhe i njëti ka përfunduar në një territor të shtetit armik, ku është ndesh me një patrull policisë në përpjekje për të kalu, do të thotë, në vendet të cilat i njëti ka synu. Mendoj që në këtë pik duhet të ndalmi dhe duhet fokusohemi në këtë çështje, për shkak se duhet të sqarohet të gjithë situata, dhe jo t'i lije, do me thonë, servisit të fabrikoj prova dhe të krijoj situata në favorin e saj. A ishte dhe deklarata e kryeministit për këtë zi me këtë që mos t'i kryojmë, për themi, mos t'i japim një levë Serbisë që mund t'a shfrytëzoj si propagandë kundër Kosovës? Serbia tashmë po e shfrytëzon atë, prej ditës që ka ndodhur ajo, po është mirë që na ta bëjmë punën tonë, mendoj që nuk është e udhës që të ketë një përplasje mes qytetarëve dhe institucionet Kosovës, po ashtu edhe mes familjarëve dhe institucionet të Kosovës, deri sa i njëti të kthehet në Kosovë dhe të kjetë, do me thonë, në sqarim të rëthona se si ka orë deri të përfundimi me, nëse mund të aqoj me fatalitetit njërit. Më pastaj do të thëtë shohin kush ka ka aspirata, kush ka ndërme pa di, dhe nëse ka baza juridike ato pa di, është gjykata ja që i vendosë, po mendej që duhet të ketë në këtë fazë në maturi nga gjitha paltë. Tomor, a do të ishi më të rezervuar, sepse më interesonë edhe kjo qështje. Në deklarime, pëthemi euforike edhe nga individ me peshë publike, por edhe nga qytetarë në përrjetët socialës në format të ndryshme. Sigurisht, unë i pashë euforit, të temë pak më përpara, pashë euforit e kë avokatët, aty, ishte një le euforie cila s'kontrolloj për i tyra shumë, po ajo është... Në qa kuptimi ishte euforia? Sepse do të ngrejmë padi ndaj këtyra atyre, dhe me thënë, tash është temë që edhe ti mund t'jesh i rizikuar ndaj një padije, që e bënjim, e trajton një temë t'il, edhe të tjerët. Unë e këthejmë pak më përpara, ata përmendën një element që du të ndërhy Republika e Shqipërisë për si vend tjetër, ose si në bazë të një tjetë e kushtetutës, ku përmbat atyre kriterëve, por duhet bëhet, në ajo shkërën përmes Ministrisë të Drejtësisë, e cila... Në përmes Ministrisë të Drejtësisë Republikës Shqipërisë, edhe e drejtësot direkt Ministrisë jashme, në përmes ambasadës në Beograd. Por duhet i kërkoj Ministria e Drejtësisë.